Skena është vërtet është banale, po është në vazhdim një niveli që ka ky parlament. Unë kam qenë vetë deputet 3 herë dhe nuk dua të reklamoj përbërjen e parlamenteve dikush, por ka ardhur në degradim vazhdueshëm. Ka shumë poshtë Kartagjena. Thënë këtë, unë kam këtë mendim që opozita është interesuar që të shkojë në fund, deri në fund qëllimeve të saj, çështjeve të saj, dhe nuk duhet provokohet. Sepse aty është në parlament, pala që nuk do që opozita të shkojë aty ku e ka synimin, edhe provokon. Dhe ne jemi një grup njerëzish që ne jemi gjithashtu në opozitë. Se nuk ka vetëm një opozitë, por ka një opozitë më të madhe, ka disa fragmente opozitare. Dhe kritika i bën mirë opozitës. Nuk duhet të konfundojmë opozitarizmin me kritikën. Se opozitarizmi është një koncept që e prodhojnë zgjedhjet në fund fundit. Disa fitojnë janë pushtet, disa nuk fitojnë janë në opozitë. Kurse kritika është një gjë tjetër që ka të bëjë me shqetësimin që ka çdo qytetar, intelektual, gazetar, apo dashamirës i opozitës, që opozita tjetë të përgatitet për të shkaktuar rotacionin, se në fund fundit, qëllimi një opozite është që të realizojë rotacionin e pushtetit. Për mua, rotacionin realizohet kur opozita bëhet e përqyshme për një numër shumë të madh njerëzish që shkon nga pikpamja sasiore për te i radhëve të saj, shumë për te i radhëve të saj, se radhët e partisë politike nuk mjaftojnë kur për të arën pushtet. Ti mund t'jesh mbret në partinë tënde, edhe me e krisot, po donë të rinjë dhe rinjë. Vështë donë dhe rinjë. Pra, por detyra opozitës është që të bëhet shumicë të pjesa... Për te i qëfar është baza... Nga kjo pikpamja opozitës i shkon që të bëhet e përqyshme. Nuk duhet të bjerë në nivelin se ajo në... Ata qeverisë janë qeveria, ata lozin me qarin. Qose nuk bëhet debati, ata kanë përfitim. Qose nuk debatohet për bugjetin, me thëmë, po me profesionalizm, jo me si të heqë elitarja, po jo si rekbi, që unë shtyjë mu ku njërës i smarin veshës që, opozitës i shërben që njërësit të kuptojnë se njërësit nuk janë të marë, njërësit janë të menjë, të kuptojnë në thelbë, në substancë, pëse kjo gjë është e keqë, pëse kjo gjë është gabimë.